Mjeshtri i madh Gëzim Krua festonte 10 vjetorin, i braktisur nga të gjithë, Zevdeta i bën surprizën emocionuese. Një nga mjeshtrat më të mëdhenj të humorit shqiptar, mjeshtri i madh Gëzim Krua, mbushi 80 vjeç. Por shikoni dhuratën që i bëri Zevdeta kolegut të tij prej dekadash, miqësie. Po ku je o Gëzim Krua? Ja ky është aktori i madh. Dëgjoj, mos harro se kolegët e tu të duam dhe të respektojmë, i thot Zevdeta. Në këtë 80 vjetor, mjeshtri i madh Gëzim Krua po kalon momente të vështira shëndetësore dhe e ka të pamundur të flasë. Gëzimin e kujtojnë të gjithë, sidomos kur janë fjet, por ka dhe nga ta që janë zgjut, e thonë hë se po shkoj sot, hë se po shkoj nesër. Qa deshe me thanë? Ah, po ka të drejtë, nuk ka ardhë kush me e kujtu, vetëm këta të familjes dhe një dy të tjerë bashkë me televizionin, bën humor Zevdeta duke nxjerrë shamin e duke fshirë lotët. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.